Princesha Trimëresh Brunilda. Në ditët kur magjia endej akoma mbi tokë, edhe gjigandët sundonin shkretëtirat e veriut, jetonte një princeshë, bukuria e së cilës barazohej vetëm me zemrën e saj trime. Madhëria juaj, ju ofroj tre kështjella dhe 1000 dukatë për dorën e vajzës suaj. Unë do ta dyfishoj ofertën dhe do shtoj dhe kuajt e mi më të mirë. Sa romantike! A janë bagëti në tregun e fshatarëve? Brunilda, trego pak respekt. Zotërinj, jam e nderuar, me të vërtetë, por zemra ime nuk ndikohet nga qeset me monedha apo katalogët e kuajve. Madhëria juaj, një princ nga malet Hac kërkon vëmendjen tuaj. Dyert u hapën me forcë dhe princi Heinrich hyri brenda. Ai nuk ishte dhe aq i pasur, por e mbante veten me një vetëbesim të qetë. Lulet e egra të maleve tona nuk janë asgjë përpara kopshtit tuaj. Por lulet e egra kanë diçka që këtyre trëndafilave u mungon. E çfarë na qenka kjo? Liria për t'u rritur aty ku zgjedhin vetë. Heinrich e kuptoi menjëherë se çfarë donte të thoshte. E po, jo të gjithë kafazët janë të bërë prej hekuri. Jo, disa janë bërë prej mëndafshi, ari dhe detyrimesh. Po sikur dikush të të ofronte pikërisht lirinë që dëshiron, në vend të pasurisë? Do të pyesja se çfarë lloj magjie ishte kjo. Lloji i zgjedhjes së rrugës tënde. Atëherë ia kushtoj zemrën time asaj magjie. Edhe ty. Dhe unë betohem për majat e maleve që më thërrasin në shtëpi, se nuk do dua askënd tjetër. Toka u drodh. Rojet u shpërndanë me ngut, ndërsa një hije gjigante ra mbi mbretërinë e Bohemisë. Bodo nga shkretëtirat e veriut, Fjalët për vajzën e mbretit arritën deri në tokat e ngrira. Bodo erdhi të sigurohet nëse tregimet gënjejnë. Mirë se erdhe, Lord Bodo. Si mund të të shërbejmë ne ty? Të më shërbeni? Ha! Mbreti i vogël i shërben Bodos. Bodo nuk i pëlqen sallat e zbrazëta. Bodo do t'i mbushë ato. Ah, sytë e Bodos nuk gënjejnë, je më e shndritshme se vetë tregimet. Bodo është shumë i lumtur, Bodo mban atë që pëlqen. Unë nuk jam një çmim që mund të merret. Çdo gjë mund të merret, edhe malet i gjunjëzohen Bodos. Zonjusha është e premtuar. Këtij njeriut shkop? Ha! Bodo thyen malet me një dorë. Bodo i zemëruar. Tre ditë, përgatitni ceremoninë. Nëse jo, Bodo prapë e merr dhe do t'jua djeg pallatin për qejf. Duhet të largohemi, sonte. Ai do të na kishte ndjekur para se të arrinim në portat e qytetit. Mund të ketë një mënyrë tjetër. Eja, kam dëgjuar rojet e gjigantit. Ai ka sjellë kuajt e vet. Dy krijesa madhështore janë më të shpejta se çdo kalë tokësor. Po sugjeron që të vjedh nga një gjigant? Merr hua atë që të nevojitet për të mbijetuar. Është shumë e rrezikshme. Ma lër mua. Jo. Kjo është beteja ime tani. Mund t'i shoh nga këtu. Një kalë i bardhë dhe një pelë ngjyrë kafe. Ajo kafja duket më e butë. Nëse e ke ndarë mendjen ta bësh këtë marrëzi, merr unazën time. Kur të arrish në malet Hac, tregoju këtë çdo fshatari. Ata do ta kuptojnë që je nën mbrojtjen time. Por nëse unë nuk mund t'i arrij malet? Atëherë do ta kaloj përjetësinë duke kërkuar në çdo botë për shpirtin tënd. Nesër në mbrëmje, gjatë festës së dasmës, kur gjiganti do të ulë rojen, unë do të hip në kalë për liri. Kështu, një plan u vu në lëvizje, një plan i lindur nga dëshpërimi dhe guximi, sepse edhe trëndafili më i bukur duhet nganjëherë të zgjedhë midis sigurisë së kopshtit dhe pasigurisë së egër. Në prag të dasmës së frikshme, Kur roja e gjigantit ishte i mpirë nga gostia dhe marrëzia. Kur dragoi pa hijen e botës, u struk në shpellën e vet, dhe nesër, bota do të marrë çmimin më të madh se çdo thesar. Ups, sonte Bodo feston, nesër Bodo martohet. Bodo jo më vetëm. Qetësohu e vogla ime, të dyja jemi të burgosura këtu. Kuajt e zotit Bodo, nuk kam parë kurrë të tillë. Thonë se janë të krijuar me magji. Të shpejtë si erërat e stuhisë. Të shpejtë si erërat e stuhisë, atëherë më çoni në shtëpi mbi shpinën e erës. Po largohesh pa më përshëndetur mua. Mendova se ishte më e sigurt për të dy ne. Malet Hac shtrihen në verilindje. Ndiqe lumin derisa të arrish urën e gurit, pastaj hip Dhe ndiq yllin e mëngjesit. Po sikur të më ndjekë? Atëherë lutu që pela jote të jetë vërtet e shpejtë si era. Derisa të takohemi sërish, i dashur. Dhe kështu, princesha hipi drejt lirisë, mbi një kalë të lindur nga drita e yjeve dhe stuhitë, ndërsa pas saj, gostia e gjigantit vazhdonte. Pa e ditur se Brunilda tashmë ishte arratisur. Imzot, princesha, ia ka mbathur dhe pela juaj mungon. Çfarë? Ku nusja Bodo more kokëdhe i pavlerë? Unë nuk di gjë. Ajo mbrëmë ishte në dhomën e saj. Tani nuk mund ta kapësh më, o Bodo mizor. Gjej një viktimë tjetër për mizoritë e tua. Ti di ku ajo shkoi, more krijesë malesh? Edhe po ta dija, nuk ta them kurrë. Sa e ëmbël, por së shpejti jo më. Kur princesha të kapet, Bodo do vijë për ty. Gjeje vrapues i hijes, sille te Bodo. Sytë e hamshorit u bënë të kuq, si të ishte shndërruar në një armë. Kështu filloi një ndjekje, që do të përshkonte tre mbretëri dhe do të trondiste vetë malet. Gjiganti dhe përbindshi ndiqnin princeshën dhe pelën përmes një bote ku magjia ende mbretëronte. Fluturo e ëmbla ime, më trego si e ka shijen liria. Por kali i gjigantit Bodo ishte i lindur nga një tjetër lloj magjie, më e pangopur dhe nuk do ta linte kurrë prenë e tij t'ia hidhte paq. Ata vrapuan përmes mbretërive, mbi kodra e përmes luginash, derisa princesha e gjeti veten në skajin e botës, aty ku vetëm të guximshmit ose të dëshpëruarit të guxonin të shkelnin. Qetësohu, zemër trimëreshë. E kemi lënë natën pas, por jemi kaq afër. Njerëzit e Henrikut janë përtej këtij hendeku, aq pranë sa mund t'i prekësh, por duket sikur janë matanë detit. Oh, jo, na ka gjetur apo jo e bukura ime? E di se çfarë po mendoj? Është marrëzi dhe duket e pamundur. Por më mirë të përpiqesh të çlirohesh sesa të jetosh në zinxhirët e një gjiganti. Ha, nuk ka më qiell, as strehë. Dog i vogël, zbrit, bodo kafaz ty. Unë nuk jam zog për t'u futur në kafaz, Bodo. Unë jam vetë era. Jo, e imja, vetëm e Bodos. Dhe në atë çast, mes tokës dhe qiellit, mes robërisë dhe lirisë, princesha bëri zgjedhjen e saj, ashtu siç bëjnë të gjithë heronjtë e vërtetë kur mbërrin çasti i fatit. Ata fluturuan përmes humnerës në një moment magjie të pastër. Pusho tani, fisnikja ime, më ke çuar vetë drejt lirisë. E pamundur! Asnjë i vdekshëm nuk kërcen kaq shumë. Kështu në shkretëtirat e tua veriore, Bodo. Disa thesare nuk mund të vidhen. Zemërimi e bëri Bodon të vlojë dhe e humbi sensin e arsyes. Nëse ti nuk bëhesh e imja vullnetarisht, atëherë Bodo merr ty dhe të dy biem. Por krenaria vjen vërtet përpara rënies dhe zemra e gjigantit njihte vetëm pushtimin. Ajo nuk mund ta njihte guximin e pastër që e çoi Brunildën drejt shpëtimit. Për një çast, dukej sikur mund t'ia dilnin. Por magjia që i shtynte ishte e lindur nga zemërimi dhe lakmia dhe jo nga dashuria dhe shpresa. Gjiganti dhe kali i tij ranë në humnerë, duke u përplasur në lumin e argjendtë poshtë, me një zhurmë që tingëllonte si bubullimë. Bodo ishte zhdukur, por nga thellësitë doli një qen gjigant. Dhe kështu, gjiganti u shndërrua nga vetë zemërimi i tij, i dënuar të ruante atë që kurrë nuk mundi ta zotëronte. Ndërkohë, Shumë më larg, Brunilda ecte e lirë drejt dashurisë dhe shtëpisë së saj. Zemra ime e ndjente. E dija që do ktheheshe. Shtëpi, po. Tani e kuptoj këtë fjalë. Të thashë që do ta ktheja. Mbaje, princesha ime trime. Ke mposhtur një gjigant dhe përbindëshin e tij. Ke fituar më shumë se të drejtën për ta mbajtur. Dhe kështu, kjo përrallë përfundon ashtu siç duhet të mbarojnë të gjitha historitë e vërteta, me dashurinë fitimtare, guximin e shpërblyer dhe ligësinë e ndëshkuar nga vetë natyra e saj. Disa thonë se netëve të qeta, kur hëna është e plotë, ende mund ta shohësh një pelë ngjyrë kafe duke vrapuar e lirë mbi majat e maleve. Dhe në humnerën poshtë, një qen rojtar ruan një kurorë të artë që kurrë nuk do të vendosej më mbi një kokë të robëruar.